George Foreman, një nga boksierët më të mëdhenj në histori dhe 2 herë kampion bote në përpeshat e rënda, ka ndërruar jetë në moshën 76 vjeçare. Lajmi është konfirmuar nga familja përmes një komunikate zyrtare. Një kampion olimpik, 2 herë kampion botë, një njeri i respektuar dhe një forcë për të mirën. Ai luftoi për të mbrojtur emrin dhe trashëgiminë e tij, gjithmonë me disiplinë dhe bindje. Thuhen në komunikimin zyrtar të mbajtur nga familja e tij. Ish-boksieri Mike Tyson ka reaguar për ndarjen e Foreman nga jeta, duke thënë se kontributi i tij në boks nuk do të harrohet kurrë. Kushtime familjes së George Foreman, kontributi i tij në boks dhe më gjerë nuk do të harrohet kurrë, shkruan Tyson. Foreman do të mbahet mend jo vetëm për karrierën e tij të jashtëzakonshme sportive, por dhe për aftësitë e tij të jashtëzakonshme për të rikujtuar veten. Ngritja e tij në botën e boksit e bëri atë të fitonte titullin botëror në vitin 1973, kur mposhti Joe Frazier në Kingston, Jamaica. Megjithatë, karriera e tij pësoi një disfat me humbjen kundër Muhammad Ali në ndeshjen legjendar Rumble in the Jungle në vitin 1974, të zhvilluar në Kinshasa, për atë që quhet sot Republika Demokratike e Kongos. Pasi u tërhoq nga ringu në vitin 1977, Foreman u bë një ministër i Kishës së Zotit Jezu Krisht dhe u përkushtua aktiviteteve filantropike. Sidoqoftë, në vitin 1987, në një nga bëmat më të mëdha në historinë e sportit, ai u rikthye në luftë për të mbledhur para në qendrën e tij të rinjve në Texas. Me vendosmëri të jashtëzakonshme, fitoi 24 ndeshje rradhazi përpara se të humbiste nga Evander Holyfield. Sidoqoftë, në vitin 1987, një nga bëmat më të mëdha në historinë e sportit, ai u kthye në luftë për të mbledhur para për qendrën e tij të rinjve në Texas, ku me vendosmëri të jashtëzakonshme fitoi 24 ndeshje rradhazi përpara se të humbiste ndaj Holyfield në vitin 1991. 3 vjet më vonë, në vitin 1994, ai shkroi një faqe të pashlyeshme në historinë e boksit, duke u bërë kampioni më i vjetër botëror i peshave të rënda në histori. Në moshën 45 vjeçare, fal fitores ndaj Michael Moorer. Përveç atletit në ring, Foreman u bë një fytyrë e njohur dhe jashtë boksit, fal aktiviteteve të tij sipërmarrëse. Emri i tij në fakt lidhet me të famshëm George Foreman Grill, një pajisje kuzhine që arriti sukses të jashtëzakonshëm tregtar. Në vitin 1999, Sultan ENC i pagoi Foreman $137.5 milion për përdorimin e emrit të saj në markën tregtare të zgarës. I lindur më 10 janar në vitin 1949 në Marshall, Texas, dhe i rritur në Houston, Foreman pati një fëmijëri të vështirë. Ai la shkollën në moshë të re dhe u përfshi në veprimtari kriminale përpara se ai të shpëtohet nga programi federal i Job Corps, i cili dha mundësinë të futej në boks. Vetëm 19 vjeç, ai fitoi medaljen në artë olimpike në lojrat e Meksikos në vitin 1960, një sukses që shënoi fillimin e karrierës së tij të jashtëzakonshme. Jeta e tij personale ishte paq intensive, ai u martua 5 herë dhe pati 10 fëmijë, duke përfshirë 5 djem, të gjithë të quajtur George.